Forcat operacionale kanë zhvilluar një aksion të bevt në 2 zona të ndryshme të vendit, në fushkuqet të Kurbinit dhe lagjen të Braç të Shkodrës, duke arrestuar 2 persona të shpadhur prej kohësh në kërkim nga prokuroria e posaçme. Në prangat e policisë era 42 vjeçari Alket Xhixha, banues në Fushkruj, dhe 47 vjeçari Elvin Merlika nga Mamurasi. Të dy këta shtetas kishin ndaj tyre mas sigurie arrest me burg të caktuar nga IGKK në akuzën për sigurim të kushteve dhe mjeteve për kryerjen e vrasjes, pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal dhe kryerje veprash penale në kuadër të aktivitetit të një grupi kriminal. Sipas policisë, gjatë aksionit u sekuestruan 2 pistoleta, 2 armë gjau, 2 radio të ngjashme me ato të policisë, 1 elek antiplum, si dhe sasi e konsiderueshme municioni luftarak. Materialet e gjetura dyshohet se janë përdorur në aktivitetet e grupit kriminal ku përfshihen të arrestuarit. Emrat e Xhixhës dhe Merlikës shfaqen në dëshmitë dhëna nga Nuredin Dumani, i cili ka zbërthyer një rrjet të gjerë personash të rekrutuar nga Ervis Martina, i zhdukur prej verës së vitit 2022 dhe ende i shpadhur në kërkim. Sipas dëshmisë së Dumanit, Elvis Merlika ka qenë i ngarkuar me planifikimin e atentatit të mbetur në tentativë ndaj Indrit Tokles, ndërsa Alket Xhixha është identifikuar si personi që e ka prezantuar atë me Martinajn. Hetimet ndaj tyre kanë vijuar prej kohësh dhe në janar të këtij viti, SPAK sekuestroi disa prona të Merlikës, pasi dyshohet se ishin të përfshirë nga aktiviteti i tij kriminal. Me arrestimin e 2 të kërkuarve, autoritetet thonë se është goditur një tjetër hallk e një prej rrjeteve kriminale më të përfolura të viteve të fundit.